41 viktima deri më tani nga tërmetet e ekipet vijojnë kërkimet në 2 zona të Durrësit për trupat e mbetur në Rënoja, pak shpresa për të gjetur të mbijetuar. Mbyllet operacioni i grupeve të emergjencës në Thuman, shëmbje 3 pallateve la pas një bilanc tragjik me 22 viktima, mes të cilëve edhe fëmijë. Lëkundit e fundit të tërmetit dëmtojnë edhe spitalin rajonal të Durrësit, shumë pacient dalin jashtë në panik, ekspertët vlerësojnë sigurinë e ndërtesës. Mira njerëz kalojnë një tjetër natë vështirë në çadra për shkak të ftohtit dhe rreshjeve të shiut, banorët ende në panik për fatin e shtëpive të dëmtuara. Rama mbledh qeverinë dhe deklaron se nuk ka më njerëz të pastre, inxhinierët e Kosovës i bashkojnë kolegëve në Tiranë për të ekzaminuar pallatet. Të nderuar zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Numri viktimave të tërmetit tragjik ka shkuar në 41, ndërsa bilanci mund të rëndohet më tej gjatë orëve në vijim. Aktualisht ekipet e kërkimit janë përqendruar në 2 zona në qytetin e Durrësit, ku po punohet edhe për nxjerrjen e trupave të tjerë nga rënojat. Qyteti i Durrësit është zgjuar sërish me operacionet e kërkim shpëtimit për personat që ndodhen ende në Rënoja, në pallate dhe hotelet e shembura nga tërmeti i 26 nëntorit. Numri i viktimave që janë nxjerrë deri tani ka arritur në 41. 2 janë pikat ku vijojnë ende e kërkimet, në banesën e familjes Lala në zonën e Ishkënetës dhe në pallatin e Lajme numër 6 në qytetin Bregdetar. Forcat speciale të FNSH-s, të Renes, zjarfiksit, autoambulanca, forcat ardhura nga vendet e Bashkimit Evropian janë angazhuar në kërkime. Në Miramare ndërhyrja udhëhoq nga specialistët turq. Gjatë orëve të pasdites, ekipet e shpëtimit nxorën edhe trupin e 54 vjeçarit. Në pallatin e shembur në lagjen numër 6 po vazhdojnë gjithashtu kërkimet për të nxjerrë trupat e fundit. Në Rënoja po kërkohen trupat e Julieta Gjanës, 59 vjeç, dhe të një gruaje të moshuar e cila mësohet se jetonte me qera në këtë pallat. Edhe në Ishkënet, operacioni vijon intensivisht për të gjetur 5 anëtarë të mbetur në Rënoja të familjes Lala, Marieta Lala, 2 binjakët 2 vjeç, Dionis dhe Dionise Lala, Emilio Lala 6 vjeç dhe Ilir Lala, i cili është njëri nga vëllezërit e familjes i paralizuar. Kontrollet janë përqendruar në katin e 3 dhe të 4 të banesës. Dyshimet janë se binjakët e familjes Lala mund të jenë në katin e 2. Ram Lala, 17 vjeç, është pjesëtari i familjes që ka arritur të shpëtojë. Ai u nxor nga Rënojat dhe momentalisht është në gjendje të stabilizuar shëndetësore. Do të lidhemi tani me gazetaren ton Çenkuela Hasa, e cila ndodhet në Durrës. Përshëndetje Çenkuela. Përshëndetje Andi. Atëherë Çenkuela, në cilën zonë ndodhesh në këto momente, po? Jemi në zonën e Ishkënetës, në qytetin e Durrësit, ku kërkimet për nxjerrjen e 5 personave nga familja Lala, të cilët vazhdojnë të qëndrojnë në Rënoja, vazhdojnë intensivisht. Forcat italiane janë duke kërkuar, e vetmja gjë që ka ndryshuar nga momenti i fundit që ne kemi raportuar është pasi forcat italiane kanë kaluar punimet dhe kërkimet në anën e kundërt të banesës, duke menduar dhe duke logjikuar se duhen hequr inertet e mëdha të Rënojës. Nuk ka ndryshuar asgjë nga situata, vazhdojnë kërkimet, familjarët janë duke pritur për të nxjerrë sa më shpejt. Ka shpresa për të mbijetuar, Çenkuela? Shpresa patjetër që ka, nuk mund të themi asgjë deri në momentin që të zbulohet plotësisht e vërteta. Duhet të theksojmë se janë 5 anëtarë të familjes Lala, ku midis tyre janë dhe 2 binjak të moshës 2 vjeç. Vetëm mbrëmjen e djeshme nga Rënojat është nxjerr Griselda Lala 22 vjeç në orët e vona të mbrëmjes, ku kjo çoi edhe 5 persona të cilat kanë mbetur ende në Rënoja nga familja Lala. Pas tërmetit që ra vetëm disa orë më parë, punimet u shkëputën për disa minuta, disa kohë, por filluan sërish me të njëjtin intensitet dhe nuk na mbetet gjë tjetër veç se të shpresojmë që trupat dhe personat do të dalin sa më shpejt nga Rënojat.
Pra ka vështirësi të paktën nga forcat e kërkim shpëtimit ato italiane për shkak të jo vetëm të tërmeteve që po bien radhazi, por edhe pikërisht të motit keq, Qenguela. Moti keq patjetër, por që zjarrfiksi dhe forcat speciale italiane janë duke punuar në mënyrë shumë të kujdesshme dhe në mënyrë të avashtë, duke qenë se e dim të gjithë që në Rënoja gjenden edhe 2 fëmijë dhe gjithmonë shpresa është që ata të dalin të gjallë. Ndërkohë, Qenguela, siguria e zonës ju shikoi pak më larg ditën e sotme. E gjithë zona është rrethuar, nuk mund të flasim për siguri, bëhet fjalë edhe pallati 6 katësh në lagjen numër 6, i cili është shumë i rrezikuar. Në çdo lëkundje që ka patur në qytetin e Durrësit është krijuar një panik dhe kaos në të gjithë rrugët e qytetit të Durrësit. Dëmet janë të mëdha, por mund të flasim për pallatin 6 katës, i cili është 2 kate nën dhe zjarrfiksit e kanë shumë të vështirë kërkimin për nxjerrjen e 2 zonjave, siç është Julieta Gjana dhe një moshuar 65 vjeç, sepse edhe vetë punojësit janë shumë të rrezikuar gjatë kërkimeve të tyre, pasi sa herë që kemi lëkundje, mund rrezikohet që pallati të rënohet totalisht. Mirë, Qenguela, të falenderoj për trejat më të fundit. Pronari një bar kafeje në katin e parë të pallatit 6 katësh, që u dëmtua ndjeshëm në Durrës, është prangosur nga policia. Ai dyshohet se për shkak të punimeve që ka kryer në barin e tij mund të ketë ndikuar në strukturën e pallatit 2 katet e para, të cilit janë ende të zhytura nën tokë. Pronari pritet të jap shpjegime lidhur me punimet e kryera, ndërkohë që sipas burimeve ai mund të arrestohet nga policia. Pallati 6 katësh në Durrës është shkatruar dhe tashmë është bërë i pabanueshëm pasi 2 katet e tij të para u shembën plotësisht. Ekipet e emergjencave ndërprerën sot kërkimet në Thuman, duke e mbyllur operacionin me një bilanc tragjik. 22 banor humbën jetën nga tërmeti, pjesa më e madhe të cilëve i përkisnin të njëjtës familje, mes të cilëve kishte edhe fëmijë e të rinj. Tërmeti 26 nëntorit ishte më i rëndi që Shqipëria ka përjetuar në gjysmë shekulli. Në orën 11, pas 55 orë kërkimesh, në zonën e Thumanës ka përfunduar operacioni kërkim shpëtimit dhe bilanci është tragjik. 22 persona humbën jetën në 3 pallatet e shembura në këtë zonë. Mëngjesin e 26 nëntorit në orën 3:54 minuta, Shqipëria u trondit nga një tërmet 6.3 balli i shkallës Richter. Thumana ishte një prej 2 zonave që u godit më fort me 3 pallate të shembura, njëri prej të cilëve u rrafshua plotësisht. Ndihmën e parë kanë dhënë vetë banorët, më pas kanë mbritur forcat shqiptare, të cilëve ju janë bashkuar skuadrat e specializuara nga Kosova, Serbia e Greqia. Pavarësisht përpjekjeve në rënojat e këtyre pallateve, humbën jetën 22 persona, shumica pjesëtar të së njëjtës familje. Nga familja Cara humbën jetën 6 antar. 3 antar të familjes Greku humbën gjithashtu jetën nga ky tërmet. Babe birë të familjes Çupi nuk mundën të nxirreshin të gjallë nga rënojat. E 2 fëmijë të moshës 3 dhe 4 vjeç mbetën të vdekur nga lëkundjet e forta, duke shënuar kështu tragjedin më të rëndë në zonën e Thumanës. Do të lidhemi tani direkt nga Thumana me gazetarin ton Eni Ferati. Përshëndetje, Eni. Përshëndetje, Andi. Atëre, Eni, përfundon operacioni i kërkim shpëtimit në Thuman me një bilanc tragjik. Po, që prej orës 4 të mëngjesit, kur janë nxjerrë nga gërmallat edhe 3 trupat e fundit të pajet, operacioni i grupeve të kërkim shpërtimit është ndërprerë, duke u qetësuar situata në këtë aspekt, ndërkohë që paraqitet problem për shkak të rreshjeve të shumta të shiut, të cilat kanë krijuar vështirësi në fushën sportive të Thumanës, ku janë
ngritur çadrat ku po qëndrojnë banorët, banesat e cilëve janë shembur totalisht ose kanë pësuar dëmtime të rënda. Ndërkohë që aktualisht po shikohet mundësia që banorët të cilët janë strehuar në më shumë se 100 çadra që janë ngritur pas meje, po shikohet mundësia pra që të transportohen në hotele të cilat ndodhen pranë Thumanës ose në zonën e Shëngjinit. Ju keni folur me banorët, cilat janë vështirësitë e tyre në këto momente? Si që thash, për shkak të rreshjeve të shumta të shiut, të cilat her pas here rëndojnë situatën, fusha është, do të thoja, një mjedis i papërshtatshëm për qëndrimin e tyre për shkak të lagështisë, por edhe baltës e cila shtohet me rreshjet e shiut. Ka banorë cilët thonë se nuk janë pajisur me dyshek, i cili është shumë i nevojshëm në këtë situatë, por kanë kaluar natën në kartona që janë shtruar në këto çadra. Ndërkohë ka patur shumë solidarizim edhe këtu në Thuman, do të thoja që nuk kanë të ndalur furgonat apo mjetet e tjera me ndihma që vijnë nga individë të caktuar ose nga persona të organizuar, edhe shumë për të cilëve nga Kosova, dhe duke qenë se po vinë më shumë ndihma se çka është e nevojshme, një pjesë e tyre, sidomos ato që janë ndihma të klasifikuara që mund të përdoren në një moment të dytë si vaj, miell, sheqer, janë transportuar në një magazinë e cila është ngritur në zonën e Niklës. Ndërkohë, prej paraditës dhe tashmë në fakt ka përfunduar edhe ngritja e një menze që është ndërtuar këtu pranë në fushës sportive të Thumanës, ku banorët e strehuar në çadra më vonë mund të shkojnë dhe të ushqehen në këtë menzë, gjithmonë nëse nuk do të arrijet të transferohen në hotele, në Shëngjin apo në zonat e tjera. Gjithashtu është për të theksuar fakti që tërmetet e ditës sotme kanë shkaktuar sërish panik në Thuman, ka dhe nga ata banorë të cilët në banesat e tyre nuk kanë patur asnjë dëm, por janë detyruar që nga frika të dalin dhe të vinë këtu pranë fushës sportive për të qëndruar në një mjedis më të sigurt. Ju besoj keni folur dhe me organet kompetente. Cili është reagimi i tyre? Është thjesht çështje kohe për të zhvendosur nga fusha sportive e Thumanës? Sigurisht që është një çështje kohe, pasi besoj që edhe banorët janë dakord që të largohen nga ky mjedis për shkak se edhe gjatë natës situatat në këtë zonë dhe temperatura bie në një nivel të konsiderueshëm, ndërkohë që kam përshtypjen që po bëhet edhe përgatitjet e fundit për të larguar me mikrobuza apo furgon në mënyrë të organizuar. Gjithsesi mbetet të presim nëse gjatë orëve të pasdites do të kemi transferimin e tyre drejt hoteleve, ndërkohë që sot në Thuman kanë mbërritur edhe ekspertë të Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit, të cilët kanë nisur punën dhe vëzhgimin në terren, pasi thuhet se pallatet të cilat janë shembur ose pjesët të cilave kanë mbetur ende pa urrëzuar dhe pallatet të cilët klasifikohen të pabanuar, që janë të paktën dhe 2 tjerë, do të shemben për të mënjanuar çdo rrezik të mundshëm, pasi aty nuk mund të kalojë asnjë person. Ka patur dhe situata ku banorët e Thumanës kanë paraqitur kërkesa për të shkuar dhe për të marrë sende me vlerë sipas tyre që janë gjendur në shtëpi, por nuk janë lejuar nga forcat e policisë për shkak se kjo paraqet një rrezik të shtuar për jetën e tyre, pasi her pas here gjatë kohës që kemi patur tërmete, ndonse në një magnitur shumë të vogël, ka patur pjesë pallate shmuresh të cilat janë rrëzuar si pasojë e lëkundjeve. Mirë, të falenderoj për të rejat më të fundit. Edhe Spitali Rajonal i Durrësit i është bashkuar objekteve të dëmtuara nga lëkundjet e tokës. Tërmeti i fundit shkaktoi probleme duke bërë që disa pacientë të dalin jashtë. Autoritetet thanë se ekspertët do të vlerësojnë nëse ndërtesa është e sigurt apo paraqet rrezik. Shqipëria vjen të lëkundet edhe pas tërmetit të 26 nëntorit. Një tërmet me magnitud 5.1 shkallës Richter tronditi sërish jo vetëm Durrësin, por edhe Tiranën.
Përpasoj përveç panikut të madh që ka shkaktuar tek qytetarët, lëkundjet e tokës kanë shkaktuar dëmtime edhe në ndërtesën e spitalit të Durrësit, aty ku aktualisht po marrin mjekim vjetra të lënduar nga tërmeti 6.3 balli së martës. Lëkundjet kanë bërë që muret të pësojnë qarje. Përpasoj disa pacient, mjek dhe infermier kanë dalë menjëherë jashtë ndërtesës. Ministre e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu tha nga spitali i Durrësit se nuk ka nevojë për panik. Ajo siguroi se inxhinierët po vlerësojnë për herë të dytë gjendjen e ndërtesës dhe më pas do të merret vendimi i duhur nëse do të ketë apo jo një zhvendosje të pacientëve. Nuk janë duke u zhvendosur pacientët, të mos hapi mas panika as alarm, pacientët janë duke marrë shërbimin, ndërkohë që kemi dhoma gatishmërie, jemi duke e vlerësuar dhe do të marrim vendime në kohën e duhur, pa hapur panik, kur s'ka nevojë për panik, por duke e vlerësuar dhe duke u garantuar që ka një plan. Unë jam këtu, do të vi këtu nga momenti i parë deri në momentin e fundit, bashkë me mjekët, me infermierët që po bëjnë një punë fantastike dhe sigurisht për çdo pacient që ka nevojë. Kështu pritet që të bëhet vlerësimi i dytë për të marrë një vendim nga trupa të specializuar eksperte. Pas lëkundjeve të fundit, shumë njerëz kanë zgjedhur të largohen drejt qyteteve të tjera të vendit që janë jashtë ndikimit nga tërmetet. Ftohja e motit dhe rreshjet e shiut e bën edhe më të vështirë gjendjen e mijëra banorëve që e kaluan natën jashtë në çadra. Shumë prej tyre u ankuan për mungesën e ndihmave, ndërkohë që janë të shqetësuar për fatin e shtëpive të dëmtuara. Nata e dytë e banorëve të Lezhës, të cilëve ju shembën shtëpit është mjaft e vështirë. Dhjetra familje kanë qëndruar në mes të shiut gjatë natës së brëmshme. Të revoltuar, ata shprehen se nga bashkia u shkërkuar që të rikthehen në banesat e tyre, pasi tashmë nuk pritet të ketë rrëmete të tjera dhe gjendja është stabilizuar. Unë kërkoj bashkisë, mos mi nxjerrin fëmijët me llumë. Kanë drejt ata mi nxjerr fëmijët me llumë nga çadra. I kërkoj bashkisë që të mi sjellin kushtet për fëmijët. Fëmijët nuk shkojnë në shtëpi, se kanë marrë Amerikë kalamajt. Ku shkojnë kalamajt? Ku ta çojnë këto fëmijë asa plas? Për banorët kjo është e papranueshme. Ata kanë frikë pasi shtëpitë e tyre janë të plasaritura, ndërkohë që sipas tyre asnjë ndihmë nuk ka ardhur. Ata bëjnë thirrje që t'u sillen ushqim dhe rroba. As kërkush nuk ka ardhur, asnjë, domethënë janë në qiell të hapur kaq. Ndërkohë në Thuman, në çdo çadër të ngritur ku në to banonin nga 7 deri në 12 persona, nuk ishin të kompletuar me dyshek. Vetë këto banorë thonë se nuk kanë dhënë dyshek, edhe pse u kanë kërkuar. Dyshek, tu flet 3 persona me 2 kalamaj në tokë. Po pse s'keni kërkuar dyshek? Sa japin thonë i marrin si mas interese se mas. Po ju i keni thënë kemi kaq numër. I kam thënë. Ta kanë dhënë. Nuk na ka. Dy dyshekje duhen se jasë janë jeni në tokë. Pa keni halli që. Po keni kërkuar për dyshek për shembull? Kemi. Ja u sjellin për çadra son. Kemi kërkuar s'na janë sjellë. Ka kërkuar, nuk ka thonë se për të tjerë, Ja si janë në tokë. Dikush ka marrë, dikush. Unë jam degrop, s'm dyshek. Të mbijetuarit të strehuar në çadra thonë se ushqimi është i bollshëm dhe shërbimi mjekësor nuk ka munguar. Frika nga lëkundjet e tërmetit ka detyruar qindra qytetarë të Tiranës dhe Durrësit të pushtojnë juglindjen. Hotelet në Pogradec dhe Korçë janë të mbushur si asnjëherë më parë nga familjarë. Qindra banor të Durrësit dhe Tiranës, por edhe nga qytetet të tjera përreth epiqendrës së tërmetit, kanë zgjedhur juglindjen për të kaluar traumën që la tërmeti i 26 nëntorit. Në Pogradec janë akomoduar familje të tëra me fëmijë, por edhe të moshuar, të cilët ndjehen më të sigurt në këtë qytet. Bregu i liçenit është plot me familjar, fëmijë të moshuar që shëtisin buzë liçenit. Për të qetësuar mendjen dhe për të relaksuar pak fëmijët nga stresi që po kalojmë. Kemi fëmijë të vogël, tronditja që e madhe, edhe menduam të vinë këtu. E përjetuat keq? Shumë keq patjetër. Kam ardhur sepse nga frika e tërmetit menduam se ishte vend më i sigurt këtu. Pjesë e mirë e njerëzve e kanë atë shokun, sepse në një farë mënyrë i kanë ngelur. Në Pogradec, por edhe në Korçë, si dhe në të gjitha fshatrat turistik të juglindjes, ku kanë mbajtur banor të ardhur nga zonat e prekura nga tërmeti, operatorët turistik jo vetëm që nuk kanë abuzuar me çmimet, por ka edhe prej tyre që i kanë përgjysmuar. Hoteli jonë ka përgjysmuar çmimet për të gjithë familjet e prekura nga tërmeti. Familjet e prekura nga tërmeti vazhdojnë të vinë, janë të frikësuar shumë. Gjithashtu në Korçë dhe Pogradec, të gjithë operatorët turistik kanë anuluar muzikën live që ofrohet në raste festash, por edhe në fundjavë.
Lëkundjet e forta të tërmetit kanë shkaktuar dëmtime edhe në disa pallate në Tiranë. Situata më problematike paraqitet në një blok banimi në zonën e Tufinës, ku banorëve u është kërkuar të largohen. Një blok pallatesh të vjetra rrugës për Tufinë në Tiranë rrezikojnë seriozisht jetën e banorëve. Grupi ekspertëve e ka rrethuar me shirit këtë zonë duke i shpallur ato të pabanueshme. Lëkundjet kanë dëmtuar ndjeshëm strukturën e godinës. Por pavarësisht këtij fakti, një pjesë e banorëve vijojnë të qëndrojnë aty duke refuzuar të dalin. Pallati ka që 3 ditë që ra tërmeti, është plasaritur komplet, edhe erdhën ata të ekspertizës e nxorën të pabanueshme. Ne tash s'kemi ku vend të rrimë. Sa familje janë këtu? Këtu janë 10 familje. Në një pallat. Një pallat. Po në fakt është i gjithë bloku i pallateve i pabanueshëm? I gjithë bloku i pallatit, sidomos hyrja e parë. Është i pabanueshëm, erdhën edhe ata ekspertizat i bënë, po ne edhe ata kanë ashtu, po ne s'kemi ku vim. Po dje ku fjetët? Unë dje kam vjetur në shtëpi. Nuk kishe frikë? Përse do kishe frikë? Ku të vinja? Po dëmtime ka brenda, sa dush, që të themur, që të them. Ato s'kan ardhur me pa herë, asë njëri, asë i teknikat një inxhinier, asë i gjë. Rrugë tjetër nuk ka, pas ekspertët nuk bëhet asnjë. A ke frikë? Po të shi frikë, kanë kalamajt, nëse frikë, se unë jam 4-5. Situata mbetet problematike edhe për disa pallate të tjera në këtë zonë ku po vijojnë verifikimet. Durrësi po përjeton orë të vështira pas tërmetit tragjik. Shumë qytetarë shkojnë pranë stadiumit Niko Dovana për të kërkuar një çadër për t'u strehuar, ndërkohë qindra të tjerë vijojnë në grumbullimin e ndihmave. Stadiumi Niko Dovana dhe 2 gjimnazet në krah të tij, konkretisht shkollat Bernardina Qiraxhia dhe Loni Ktomeu në Durrës, janë mjediset ku i drejtohen orpasori mira qytetar. Një pjesë shtëpitë të cilëve janë në rrezik shembi janë vendosur përkohësisht në çadrat në hyrje të stadiumit Niko Dovana. Jemi gjendë të keqe në për shtëpia, nuk rrim dot. Janë ca batanie të enverit, kemi shtruar dhe po rrim, as krevat, as dyshek. Secili ka një histori për të rrëfyer. Marita Laska pasi me bashortin dhe 3 fëmijët braktisën shtëpinë e dëmtuar nga tërmeti në Shkozet, nga sot në mëngjes janë vendosur këtu. Janë në pritje të një çadre. Mram kemi qenë në hotel. Ishte vetë ajo e shoqatës. Një gru ishte. Edhe tha, dil, tha, sepse tha, nuk e bilëm, tha dhe këte. Tha, dil me, tha, këtu do të maj me zëron ty, tha, nuk thush i qyrë, tha, që të majtë edhe i natë, tha. Tha, ti vetlët tuja, tha, mu i ke heqë, tha, unë, tha, si kam heqës vetlët e mi, është si kam vetlët, tha. Të tjerë banorë, si stre të përkohshme, kanë gjetur palestrën e shkollës së mesme të orientuar sportive Bernardina Qiraxhia. Përveç një dysheku, batanie dhe ushqim, ekipe të bluzave të bardha dhe psikologëve janë angazhuar në ndihmë të tyre, të përforcuar edhe nga kolegë nga Kosova. Dhe në përgjithësi këto probleme që janë karakteristike për rastet e traumave siç është tërmeti. Në numër edhe më të madh janë ata që kërkojnë veshje ose ushqim. Ne kërkojmë vetëm ndihmë. Asgjë. Kanë ardhur edhe i mbajnë aty brenda, kemi gjenë mëngjes tu as marrim asgjë. Nga ora në orë, stadiumi Niko Dovana shndërrohet. Pak metra larg hyrjes së tij, ekipet të mbrojtjes civile nga rajoni Puljas në Itali janë në ngritje të çadrave që mund të strehojnë të paktën 150 veta. Kryeministri Edi Rama ka mbledhur herët në mëngjes qeverim për situatën e rëndë të krijuar nga tërmeti. Ai ka njoftuar se nuk ka asnjë familje që ka mbetur pas strehim. Sipas kryeministrit, sapo të përfundojnë operacionet e kërkim shpëtimit, do të fillojë zhvendosja nga çadrat drejt hoteleve. Shefi i qeverisë Edi Rama ka njoftuar se të gjitha familjet e prekura nga tërmeti janë strehuar tashmë e u është ofruar ndihma e nevojshme. Gjatë mbledhjes së qeverisë, që u zhvillua herët në mëngjes, kryeministri përshkroi situatën nga operacionet e kërkim shpëtimit deri tek ndihma për qytetarët që kanë mbetur pa shtëpi. Nga mbrëm nuk ka asnjë familje që nuk e ka një streh edhe nuk është e mbrojtur nga i ftohti, nga shiu dhe garantuar me të gjithë ndihmat e nevojshme ushqimore dhe mjekësore. Por kryeministri është ndalur edhe tek gjendja e vështirë psikologjike ku ndodhen qytetarët pas lëkundjeve të forta, duke u treguar i ashpër me median. Dhe nuk është momenti as për audiencë, as për lajke, as për sharlatan që shfaqen nëpër ekrane me teori konspiracioni edhe me parashikime që e marrin zanafillën nga koha e romakëve në Durrës.
Këto janë krime në kuptimin e vërtet fjalës. I bëj thirrje të gjithëve që të mos na detyrojnë që të vëmë lëvizje mekanizma që i parashikon gjë të jashtëzakonshme për t'ju fikur fare dritën e ekraneve edhe të pasqyrave të tyre. Rama ka falendëruar të gjithë ata që kanë dhënë ndihmën e tyre në përballimin e kësaj situate të vështirë, duke vënë në dukje se nevojat për ushqime e veshje janë plotësuar dhe sfida tashmë mbetet vetëm fondi për strehimin e tyre të plot. Inxhinierët e ndërtimit nga Kosova janë bashkuar ekspertëve vendas për të vlerësuar objektet e prekura nga tërmeti. Grupet e punës do të vendosin për ndërtesat e sigurta dhe ato të rrezikshme për jetën e banorëve. Pas operacioneve të kërkimeve në rënojat që la pas tërmeti së martës, tashmë ka ardhur koha të flasin ekspertët, inxhinierët e ndërtimit. Grupet e punës kanë nisur inspektimet në teren për të bërë vlerësimet e dëmeve, si dhe për të përcaktuar se cili nga objektet është i banueshëm ose jo. Në ndihmë të inxhinierëve vendas kanë ardhur dhe homologët e tyre kosovar, të cilët do dalin në teren për të bërë akt ekspertimet. Ekspertimi është momenti që neve do të kualifikojmë objektet. Kualifikimi i objektet do të thotë cila nga objektet duhet të ndërhyjmë dhe cilat nga objektet neve nuk duhet të ndërhyjmë. Do t'i mbajmë njerëzit brenda, as do t'i mbajmë njerëzit brenda. Do shkoni në terren, do shikoni çfarë lloj objekti është. Është objekt i ngurtë, po. Do shikoni strukturat. Këto lloj strukturash mbajnë as mbajnë. Nëse këto lloj strukturash nuk mbajnë, në sekond do të bëhet proces verbal i përkatës dhe njerëzit do të dalin jashtë. Fokusi kryesor do të jenë kryesisht tek objektet publike si shkolla, kopshte apo spitale, por njëkohësisht edhe në hotelet e zonës së Durrësit, pasi aty po strehohen një pjesë e mirë e banorëve të mbetur të pastre. Dhe do të shikojmë se sa janë kostot. Kostot në momentin fillestar do të bëhen në mënyrë aproksimative. Ne gjithë jemi inxhinierë, e dim se sa është për metër katror që të bësh një rifinitur, një riparim. Ato mure që kanë vajtur në kolaps duhet largohen. Ato mure që kanë plasaritje duhet qepen. Po flas nga ana teknike. Është detyrë edhe përgjegjësia jona profesionale, po është edhe diçka më tepër sepse ti ndihmon vllaut është edhe emocion i veçantë. Ne kemi nisur nga Durrësi, Thumana, Laçi, që janë zonat më të goditura, por ama kemi edhe zona të tjera, siç është Tirana, Kavaja, ku rrezja e goditet ka qenë më e lehtë, megjithatë me problematika, sidomos Tirana ka pasur edhe raste pas një tërmeti që kemi pasur dje në orët e pasdites me një shkallë 5.4 ballë. Akti ekspertimet që do të dalin nga inxhinierët do të përcaktojnë një kosto të përafërt të dëmeve të shkaktuara, me qëllim për llogaritjen e fondeve financiare që nevojiten për të kthyer sadopak normalitetin tek familjet e prekura. Në Tiranë, por edhe në rrethe vijon grumbullimi ndihmave për të prekurit nga tërmeti shkatrimtar. Solidariteti i qytetarëve me ata që kanë mbetur pas tre ka qenë i jashtëzakonshëm. Shumë qytetarë të Tiranës janë mobilizuar për të kontribuar sadopak për zonat që janë prekur nga tërmeti shkatërimtar në Thuman dhe Durrës. Sensibilizimi dhe angazhimi për të ndihmuar të prekurit ka qenë minjëhershëm. Qytetare e Tiranës, që kam kaq ditë që jam e shqetësuar dhe vend në dispozicion gjithë ndihmën time, si materiale ashtu edhe fizike për të ndihmuar njerëzit në nevojë. Ne në fakt jemi gjimnazist Sami Frashi, durimet tona ishin jo vetëm për veshje, por edhe për ushqime, për nevojat më bazike dhe jetike që mund të kenë personat e prekur nga tërmeti. Kemi dhuruar vetëm ushqime të gatshme, pasi dihet ushqimet e tjera janë pamundura të gatuhen. Veshmbathje normalisht. 3 pako, do sjellën 2-3 të tjera. Bilet e kanë porositë nga Goca, që është në Hollandë dhe në Serbi, që bataniet e rrobat tona thanë nuk vijnë, tha, jepën me gjithë dëshirë. Në teatrin kombëtar, regjizori Edmond Budina ka shprehur se kontributi i njerëzve për të ndihmuar ka qenë i jashtëzakonshëm, teksa theksoi se solidaritetin më të madh e kanë treguar të rinjt. Teatrin kombëtar është bërë një nga pikat e rëndësishme dhe njerëzit vinë pafund. Gjithë këto 3 ditë që kur ka ndodhur kjo fatkeqësi e jashtëzakonshme, njerëzit vazhdojnë të vinë edhe qytetarët Tiranës edhe sot mëngjes kanë sjellë batanie, kanë sjellë edhe veshmbathje, ushqime. Fakti që këtu ka shumë të rinj, vinë shumë të rinj që ofrojnë vullnetar, jo vetëm që vinë dhurojnë, po vinë punojnë këtu pa asnjë shpërblim nga mëngjesi në darkë, natën. Kjo është Tirana në Shqipëri tregoi në këtë rast një solidaritet të jashtëzakonshëm. Ndihma janë grumbulluar nga të gjitha qytetet e Shqipërisë. Nuk kanë munguar as qytetarët që hapun dyert për ata që kanë mbetur pas tre nga shembja e pallateve dhe shtëpive.
Ndërkohë autoritetet kanë apeluar që të gjitha ndihmat, qofshin në ushqime, veshmbathje apo vlera monetare, të kanalizohen në një linjë të vetme që kontrollohet nga qeveria. Presidenti Meta dhe kryeministri Rama ishin sot në Vlorë ku morën pjesë në ceremoninë e ditës së pavarësisë. Kreu i shtetit tha se në këto ditë vështira mesazhi i vetëm është bashkimi për të përballuar sa më mirë pasojat e rënda të tërmetit. 107 vjetori i pavarësisë ka gjetur Shqipërinë në situatën e vështirë të krijuar pas tërmetit fort që shkaktoi 10 viktima. Festimet janë anulluar e në këtë 28 nëntor, e vetmja ceremoni e zhvilluar është ngritja e flamurit në Vlorë. Presidenti i Republikës Ilir Meta, kryeministri Rama e kreu i Parlamentit Gramos Ruçi janë mbledhur së bashku për të nderuar shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë. Në këto ditë të vështira për shqiptarët, kreu i shtetit Meta theksoi se klasa politike duhet bashkohet për çështjet më të rëndësishme. Nderimi më i mirë që mund të bëjmë këtij 28 nëntorit është që të vazhdojmë të angazhohemi dhe njëkohësisht të jemi sa më pranë gjithë atyre familje që kanë humbur të afërmit dhe të dashurit e tyre më të shtrenjtë. Edhe lideri i opozitës Lulzim Basha anulloi të gjitha aktivitetet për 28 nëntorin, duke publikuar vetëm një mesazh në përvjetorin e shpalljes së pavarësisë. Ditën e pavarësisë, nga zemra e kombit tonë, kullon gjak. Kjo që përjetuam ditët e fundit është një kujtesë për të gjithë ne, se sa e brisht është jeta e njeriut. Me gjithë ndasit tona, në orë nevoje, ne jemi një komb i bashkuar, lidhur ngushtë nga të njëjtat vlera dhe e njëjta dëmshuri. Vëmendja e të gjithë krerëve të shtetit e klasës politike është përqendruar tek shpëtimi i jetës së qytetarëve e përballimi i pasojave të tërmetit. Menjëherë pas tërmetit së martës, Alpsik ka nisur menjëherë vlerësimin e dëmeve për subjektet e siguruara. Drejtues kompanisë thanë se dosjet po bëhen gati me shpejtësi për të kaluar menjëherë dëmshpërblimin financiar. Kompania e sigurimeve Alpsik ka një ekspozim të lartë kundrejt dëmeve të pronës që shkaktoi tërmeti mëngjesit të datës 26 nëntor. Pas një numri të lartë telefonatash në numrat e lënë në dispozicion për të siguruarit, grupet e punës janë ngritur dhe po inspektojnë në teren çdo dëmtim për të vlerësuar dhe dëmshpërblyer në kohën më të shkurtër të mundshme. Ekspertët theksojnë se në këtë mënyrë po përpilohen dosjet e secilit rast për t'u kaluar dëmshpërblimi sipas kontratës së bërë me subjektin. Pikës pari shpresoj që më e keqja të ketë kaluar, sigurisht duke përcjellë ngushëllimet për viktimat dhe duke uruar stabilizim gjendjes për gjithë ata që kanë mbetur pas streh në këtë situatë të jashtëzakonshme. Është e dyta ngjarje që në pak kohë afekton më shumë zonën e Durrësit e Tiranës, zonë në të cilën kompania jonë është tetë ekspozuar ndaj dëmtimeve në pronë që vinë si rezultat e këtyre ngjarjeve. Megjithatë, po ashtu si ngjarjen e shtatorit, ku përmasat e dëmit ishin goxha të mëdha, ne kemi përfunduar krejtësisht procesin e pagesave dhe për këtë edhe për këtë ngjarje kemi marrë masa organizative e operacionale me qëllim vlerësimin dhe dëmshpërblimin në kohë rekord klientëve tanë. Dua të theksoj që kemi pasur klientë që kanë ardhur sërish edhe mbas ngjarjes shtatorit për kërkuar dëmshpërblim tjetër, të cilëve i është vlerësuar sërish dhe do të vlerësohet sërish dëmshpërblimi që konsiderohet të jetë i përmasave disa fish më të mëdha. Numrat e kontaktit zyrave tona, si dhe të grupeve të inspektimit janë bërë tashmë publike në mediat televizive dhe ato sociale. Dhe për këtë qëllim do të inkurajoja të gjithë klientët Alpsik të përcjellin informacionet lidhur me dëmtimet, duke garantuar mbështetjen e plotë dhe dëmshpërblimin kohë rekord. Edhe pse tërmeti ka lënë pasoja shumë herë më të rënda se ai i datës 21 shtator, kompania mbështet mbi një grup financiar të fuqishëm siç është Kastrati Group dhe giganti ndërkombëtar i risigurimit Hanover Re. Shikues nderuar, ishte gjithçka për edicionin informativ të orës 15 këtu në Vizion Plus. Bashkë kemi përfunduar këtu. Mirupafshim.